Serbia u pajtua me deklaratën e përbashkët të lëshuar nga samiti mes liderëve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Në dokumentin e miratuar të mërkurën thuhet se Kosova e Serbia duhet plotësisht të zbatojnë ujditë arritura si vjet, marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e zbatimit të Ohrit, kjo pa vonesa e parakushte. Pasi dha pëlqimin, kryeministra e Serbisë Ana Brnabić njoftoi se ajo shprehu rezervat e saj, duke thënë se pajtimi me deklaratën në fjalë asesi nuk do të thotë pranim të integritetit territorial të Kosovës e as ulës në saj në organizata globale siç është OKB-ja. Se marrëveshjet e 27 shkurtit të 18 marsit duhet të bëhen pjesë integrale e bisedimeve të Serbisë për antarësim në BE, kjo nëpërmjet kapitullit 35 e thonë edhe konkluzat e miratuara në fillim të kësaj jave në Këshillin e Çështjeve të Përgjithshme të Unionit. Në Beograd janë kategorikisht kundër kësaj. Nëse ata në BE deshën të thonin se Serbia duhet ta pranoj pavarësinë e Kosovës, unë ju them atyre, jo, kjo nuk do të ndodhë. Unë ju them atyre se tani ata mund të gjejnë dikë që do ta pranoj të bëjnë një gjë të tillë. Ndoshta dikush prej tyre më 17 dhjetor do fitojë në zgjedhje. Konkluzat e miratuara nga Këshilli i Çështjeve të Përgjithshme janë pjesë e diskutimit në samitin e udhëhecësve të Bashkimit Evropian, që zhvillon punimet të enjtën e të premten.